Ëmbëlsirat për të janë dashuria e fëmirisë. Qysh e vogël kishte nisur të mësonte e madje edhe të përgatiste recetat të ndryshme të ëmbëlsirave. Përbërës të rregull të madje dhe shtesë nga shija e saj, por gjërat e ëmbla janë më të preferuarat. Sot kom vendos me marru një mofinca. Qka të duhet për këtë recetë? Mofinca të duhet 12 lugë miell misri, 2 lugë një sheste, 2 lugë kokos, 1 lugë roshteron, 1 gotë vaj, 1 gotë sheqer, 1 gotë qumësht. Edhe 2 kokra viz. Në shtëpinë e saj, zonja Emine përgatit për vajzat e saj ëmbëlsirat e tyre të preferuara. Edhe gjelbët ati i preferoj shumë, po edhe tamlet ma shumë se edhe për vajza, i pëlqenj shumë vajza. Jo, krejti preferojnë. Qa pregadit, jo në këtu, krejti preferojnë. Krejti... Nuk i të lashe. Nuk kam heq probleme. Ajo sot ka vendosur për ne të bëj një popkek dhe mofens, gjithë shka prej qokolate. Qitoj marrë dy kohra vezë. Ta shi rohi pak, para fërsesht një 2 minuta. Ta shi mas e përziva për 2 minuta, ja qes edhe një gotë vaj. Para fërsesht një fërsham. Ta shë kemi një gotë me qumësht. Kemi këto 10 lugë mjellë. Edhe 2 lugë një sheste. Edhe 1 lugë kokos. Marëm edhe një pecivë. Që e shumë që brumi është, që është ma i hëllë, mujna mi ashtu edhe pak mjellë, edhe 2 lugë mjellë jashtën. Kështu është mjaftën brumi. Pregatitëm të letrat të pjesëm, në për salapë. Është vesh për zbukurim, të kosh ko që pak më ndryshe. Edhe këto janë qëkullodat grimcune, si pas dëshires, që shkan që edhe thmija. Morën
një gotë me sheqer. Edhe këtë i rrahëm një parafërsisht një 2 minuta që ashtu. Një gotë me vaj. E morëm një gotë me qumsht. Ja qas dy lukë kokos. Tu e kam një shes të jaqes 7 luk dhe në 8 luk. Tu e jaqes 2 luk mjedh njëher. Tani si pas nevojes. Ja shtojmë edhe 5 luk. Edhe një pecivë. Ta jetojna në dy pjesë brumin, brumin e bardhë dhe qasë këto njëherë, ta jetë qasë edhe dy lukë kakao. Ta jetë edhe dy lukë kakao. Kjo brumi është kry, të e qesëm dërë pak cokoladat krymë që mëne. Taj këto me kakao e qesë për mi. Ta e fusëm të mëne. Të është edhe pak qëkolota për mi, krimcune. Ta është e vendosi në shpërret më pjekë. E krejt në fund, askush nuk pret as të servohen, sepse shija e tyre ishte shkëlqyeshme.